Me mokrën ka blua, u shku ka korr, argat, ka prashit, me djem në dorë. Nona më ka hjek sa haj me det, po konë shumë e zoja. U konë e zoja, gruën ma e zoja, u konë bukëthonëse. S'ka pas kje për ta. Që shumë e përmen, s'në cinaj. S'në cinaj. Se mua më kanë dek tri motra, edhe dy vllaznija, nuk ma ka marrë dhimtën e nonës. E që tash më ka dek një nip, mi ka përcjellë gjitha. Ai tregon se nëna e tij kishte qenë grua që gjithmonë kishte mbrojtur edhe gratë e tjera të shtëpisë. Madje kujton se edhe ajo kishte goditur atë, pasi ai e kishte qortuar gruan e tij. Kam qortu gruan, më ka ra. Se se ka lagë me i dhua, më ka ra. Si që dhe një thalluas, ka thallal. A di çka thalluas e? Po. Ka thallal për, i qëllaj, unë i rasë sa e mamu. Po e qëre pas, ka pas perde, me ja kry fjalën të majtë në s'ka bo, sen, së ngushtohen, këtu në ka pak dhe shka hala, se më pas pare rrinë edhe. Po edhe më ka thonë, amanet për të lomë shka në shpe, shpesh, se sheh keq, me qenë, ka të më të ndarë jam në shpe me. E sheh keq flet të manë nati, e u rrinë edhe më shumë. Nazmiu nuk la pa përmendur edhe lojra që banorët e fshatit Koliq kanë bërë në të kaluarën. Valla e luj shumë e gjomas, bërë rakia 40 tepsi, dy herë ka 20. 40 tepsia, luj shumë e gjomas, qejshëm, klejshëm, i shajshëm, kur i mujshëm, i shajshëm, vëlloi. Pa i thëshën, o filan në më these, a në më these të shkoj këshk, marë ta heci me doshk. A i thëshën, hangsh ma gjupën 30 papjell, se ke hup hapsin qell, hangsh ma gjupën 30 papjell, çka në hakën guesh? Po muj më ujë korë, muj më korë. E në hyrje të fshatit Koliq ekziston një top gjigant. E ky top ka një funksion të veçantë. Po ja ka i bulu u qitë, aja ka shërbye për eko, për beshën. Për beshën, kur më rejke, i gjushin peti, gjushin të në ku ka në valat, një farë time, si pjeshkika, këkritin në hava. Edhe nuk bëj këtë zarar, nuk bëj këtë zarar. E derisa fshatin Koliq e kanë braktisur shumë njerëz, ai ka një mesazh për të rinjtë. E i kisha thonë, kisha thonë mos e lsho venin, se vëllahi që da kishtë të lsho venin, pasha Zotin, ka me zonë hasme.